Komisioni Posaçëm Parlamentar për Reformën Administrativo-Territoriale ka zhvilluar dëgjesën e radhës në Dibër, ku fokusi ishte vlerësimi i efekteve të ndarjes së vitit 2014. Teksa Bashkimi Evropian ka hapur fazën përmbyllëse të negociatave për Shqipërinë, reforma territoriale është vënë në qendër të diskutimeve për rolin e saj në decentralizimin e pushtetit. Bashkryetari i Komisionit Socialisti Arbian Mazniku nënvizoi rëndësinë e një mekanizmi të qëndrueshëm për bashkitë që do të mundësonte, sipas tij, absorbimin e fondeve europiane. Sot morëm një lajm të mirë nga Brukseli për fillimin e mbylljes së procesit negociatave. Dhe me datën 26 bëhet takimi i parë ndërqeveritar për filluar dhe diskutuar mbylljen e negociatave. Shumë interesante ishte që në ato dokument në mënyrë specifike flitet dhe për reformën territoriale. Që do të thotë, ashtu siç kemi thënë rregullisht, teksa reforma territoriale nuk është një ndër kërkesat që Bashkimi Evropian ka për Shqipërinë, është shumë e rëndësishme që ne të përgatitemi për atë që po ndodh përpara. Në 2027 Shqipëria do të mbyllë negociatat me Bashkimin Evropian. Dhe në 2029 Shqipëria bëhet një vend anëtar. Në atë moment, Shqipërisë i hapen një seri programesh të rëndësishme, si programi i Fondit Kohezionit Social dhe programi i fondeve strukturore, e janë dy mekanizme që Bashkimi Evropian ka për të financuar zhvillimin e territorit. Dhe ne na duhet që t'i bëhemi gati për të siguruar që bashkitë tona të jenë të afta për të menduar, për të planifikuar dhe për strukturuar projekte, se si neve marrim para dhe financime nga Bashkimi Evropian, për të sjellë në territorin tonë dhe për të siguruar që në territorin tonë zhvillohen rrugët rurale, zhvillohet bujqësia, infrastruktura rurale, energjia, mjedisi, trajtimi i ujrave, të gjitha ato gjëra të cilat janë pjesë e mekanizmit se si BE-ja ndihmon territoret e reja që bëhen anëtare për të zhvilluar. Në krahun tjetër, bashkryetari i Komisionit, demokrati Luciano Boçi, e cilësoi hartën aktuale territoriale si një dështim të pastër me sfond politik. Sipas tij, mungesa e konsultimit me qytetarët në 2014 solli pabarazi dhe shpopullim të zonave rurale. BE-ja kërkon që kjo reformë territoriale e nisur duhet të ketë në përfundim një konkluzion të mbështetur nga dyja palët. Jo pala që sot ka majorancën, thot unë kam votat dhe bëj çfarë dua pavarësisht çfarë thonë qytetarët, dhe pala tjetër pastaj paraqes ajo variantin e vet, dhe ai variant i cili është variant që vjen nga zëri i qytetarë më së shumti të rrëzohet me votat e shumicës. Madje ky pasazh dëshmon një gjë shumë të rëndësishme. Atë që ne kemi kërkuar vazhdimisht si Parti Demokratike dhe që po e zhvillojnë, që janë dëgjesat me publikun, që do vazhdojnë në formate të ndryshme, edhe dëgjesat me drejtuesit e pushtetit vendor. Dhe janë kaq të domosdoshme sa u parashtrua dhe këtu. Po, është e vërtet, reforma territoriale është arkitektura e shtetit në territor, është marrëdhënia e shtetit me qytetarin. Dhe tregon qartazi që si shërbet ai, si përfaqësohet ai, sa e lartë është demokracia lokale. Kjo reformë nuk është pronë e qeverisë, përkundrazi është pronë e qytetarit. Dhe nëse ne realizojmë një reformë pa konsideruar qytetarin, atëherë ajo reformë nuk do kishte taban. Sikurse nuk pati taban dhe nuk rezistoi dot reforma e vitit 2014, sepse një nga defektet kryesore të saj që në nisje ishte mos konsiderimi i mendimit qytetar. Ajo reformë u nis nga harta dhe shkoi tek funksionaliteti, shkoi nga harta tek kompetenca, nga harta tek autonomia financiare, dhe rezultati i sotëm dihet, e prekim, e vuajmë. Dëgjesa në Dibër shërbeu si një platformë për të mbledhur ankesat e qytetarëve mbi cilësinë e shërbimeve, ndërsa komisioni pritet të vijojë konsultimet për të hartuar një model më të balancuar që synon të ndalë gjakderdhjen e shpopullimit përmes forcimit të autonomisë vendore.